Ata që doni ta vrisnin institucionin dhe ta mbanin gjithmonë, ta mbanin në dorën e tyre, në darën e tyre, që ta komandonin si donin ata, që ta mbushin Shqipërinë, ta mbillin me krim, edhe ti merrin frytet e krimit për veten e vet, pra drejtuesit e kohës, ata e mbushën sistemin gjyqësor me plepagjinj. Dhe këta plepagjinjët në reformën e vitit 1999, do më thënë, u bën një punë e jashtëzakonshme, edhe si frym, si frym, sepse kur pan shqiptarët, që ndodhi në 97-in, që u vra shteti, dhe që u vran 3.000 ca veta, dhe kur i vërsulte, do më thënë, presidenti vendit, të është armatosu veri, edhe luftoni kundër jugut, e të tjera, në një situatë tilë, shqiptarët e përkran shumë reformën e 99-ës, dhe u mbushën gjukatat e apelit, gjukatat e rreteve, po në mënyrë të posaçme, gjukatë e lartë dhe kushtetuese, me element që kishte qef, do më thënë, të shikoje, me profesionalisht lartë, përgjegjshmërisht, jashtëzakonisht lartë, dhe u bë, do më thënë, sistemi drejtësisë funksionoi në mënyrë jashtëzakonisht mirë deri në vitin 2005. Dhe pastaj kur erdhi në 38 antar 38 38 bashkëpunëtorë sigurimit të shtetit, në gjykatën e lartë, në gjykatën kushtetuese, në gjykatën e apelit. Kjo është ajo që thotë. Kjo politikë ka lënë. Tani problemi është që këto janë thashë themi. Jo, nuk janë thashë themi. Po ju prandaj themi ju gjithmonë pozitivitetin, drejtsinë e kulluar të vërtetën, njerëzit e pakorruptuar, ju gjithmonë u keni ngjitur o komunist. Po ju, a veni po flet për krau juaj, domethënë, opozita. Shikoj, nëse do të flasim me krajin, nëse do të flasim me jo, po faktikisht nuk kemi tagër për fonte për magistratët e ardhur, nuk ishin njësoj si ata të plepave. Ta them unë edhe këtë magistratë e ardhur. Dhe përjedhoi, pra, përjedhoi, mundojni kot që i godisni, por në atë kohë perceptimi i gjithë shoqërisë shqiptare, po perceptimi edhe ne i profesionistëve, po profesionistëve nuk kemi dosido, ishte që në gjukatën e lartë merrje drejtësi, në gjukatën kushtetuese merrje drejtësi, në gjukatat e apelit merrje drejtësi, edhe doni të them emra pa fund, ju mund t'i quani bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit, dhe një los, i dhbalt, po është e vërtet akshu apo jo, është tjetër gjë. Pra nuk është e vërtet kjo. A kishtë ndërhyrje politike? Dhe në vitin 2005, kur erdhen këta që erdhen për sëri, do më thënë, Sali Berisha në pushtet, çfarë bëri? Në përmjet presidentit të Republikës, që ishte kryetari këshillit lartë të drejtsis, e mbushën edhe këshillin e lartë drejtësisë me partiak të smurt Partisë Demokratike dhe i mbushën tëra gjukatat në apeli, në shkallën e parë, domethënë në apel, në gjukatën e lartë, hiq profesionist, hiq më të mirë dhe vendos besnik. Dhe jo vetëm vendos besnik, po vendos me një rrugë korruptive. Një gjyqtar, i cili domethënë sot e zuri Vettingu, po herdhi u transferua nga Vlora, herdhi këtu në Tiranë dhe vetëm për transferimin që u bën nga Vlora në Tiranë, kryetari i kohës i Këshillit të Lartë Drejtësisë, që ishte funksionar i lartë i Partisë Demokratike, i mori 160.000 euro. Pa paguar 160.000 euro, nuk e rritë do të tuaj. Dhe, jo, nuk e shtashe dhimë, është realitet. Ose folja, kur thotë, zoti Pega për bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit, po nuk e shi një e tim, po nuk e shi një e tim, që po t'ishi një e dakord jam unë, por këta gjyqtar arrini deri aty, sa kur vinin pasaj që merin këta sekserët avokat, u a thoshin Shqip, ke ke marr avokat, ka marr bje fjale i detë veqirin, jo, se nuk vjen do të mua, i këmer filanin, ja gjyqtari i thoshtë edhe avokat një këtë obari, se me atë e bënd e pazarin, dhe a thoshtë dhe a thoshtë se kserit, deputet ka marrë hyrë me telefon në gjukat apelit dhe në gjukat lartë, të thuja, njërëzë. Dhe a thoshtë se kserit gjyqtari hapur fare, o zotri, ka paguar 160.000 euro që njërëta këtu, do t'i nëzirë se zbën ato. Këtu në këtë shkallu ka të ndisë drejtësia, në këtë shkallu ka të ndisë këshilli lartë i drejtësis me ata element që ishin atje, kishin partijak në gjithanët. Pra, u degenerua në një shkallë aqë të rëndë në 2005-a dhe derin 2013 në sistemi drejtësis, sa u bë e, do më thënë, emergjensë kombëtare që të pastrohej. Dhe reforma në drejtësi, realisht reforma në drejtësi, të madhin e ka bërë. Suksesin e madhe ka arritur,